është Dolta, ajo të cilën e mban tërkohën me vete. I njohur me shumë e punimet rreth gjërave kombëtare, këtë zanate e mori nga baba i tij. Ky është Besart Gashi, i cili ka thënë se ka 3 vite që mirret me këtë lloj arti. Këtë lloj artit e kam filluar para 3 vite. Si ide më ka lindur ta punoj këtë lloj artit të veçantë. Sepse me këtë lloj arti të veçantë kam arritur shumë suksese, dhe mendoj të arris edhe suksese më të mëdha. Është një lloj arti mjaft unik në botë, cili punohen me gavrim dal, domethënë. Figura të ndryshme, llogo të ndryshme. Punohet gjithçka me dorë dhe artificiale, domethënë. Edhe ka vleftën e vet. Jam njëri në trojës shqiptare që i vetëm i punojnë këtë material, këto piktura dhe këto logo dhe çka të një vëjitë, dhe me tha. Materialet janë me diapan impresun, dhe me tha me diapan është për ambjentet mrendshme. Punoj edhe në drunë natural, normal, djegje me zhig, shumë piktura punoj edhe asë. Do më tha, arti jenë është përmes drumit, vetëm në drum dhe në letër ose diçka tjetër. Edhe pse nuk ka kaluar shumë ko, ai artin e ti e ka shtrirë në shumë vende. Shumicën nga punimet e ti i ka të ekspozuar në Kosovë, por edhe jashtë soj. Më veçanta si pas ti, është ajo me fytyrën e ISO buletinit, e cila është e ekspozuar në një galeri në Zvicër. Kam pas fatin të punoj edhe një figurë me motive të lidhës Prizrenit, e cila gjendet në qytetin Sean të Zvicrës. Ajo është në ekspozit atje me një galeri, do më thonë nuk shitet aja, vetëm ekspozohet. Edhe pse tash më bën punime të personalizuara, ai dëshiron të eksperimentoj gjithçka. Kështu, ai ka krijuar një mozaik me fytyrën e Adem Jasharit. Për mozaiket kam punuar një mozaik mjaft të veçantë për figurën e komandantit legjendar Adem Jashari, përndër të 20 vjetorit të rëmjes tij. E kam punuar me gjoja të fishekëve, me 200 mijë copa gjoja fishekësh. Dhe me thonë shtu i vetëmi në botë, me ato për masa dhe me atë loj materiali që është punu. Ndërsa në fund, artisti Besart Gashi ka vendosur që të kryoj një punim me logo të televizionit Duka Gjini.